Ditën e 14 të fushatës për zgjedhjet lokale, partitë politike kanë vazhduar premtimet elektorale. Ndjekim një përmbledhje. Spitali i Prishtinës do të ndërtohet deri në vitin 2024, kështu ka premtuar kandidati i PDK-s për kryetar të Prishtinës, Uran Ismaili, derisa ka bërë të ditur se ai do të ketë 200 shtretër, 4 dhoma të operimit, 54 dhoma të intervenimit, si dhe një kapacitet prej më shumë se 200 profesionistëve shëndetësor. Realizimi këtij projekti, që është një e drejtë e qytetarëve të Prishtinës që ta kenë spitalin e tyre, mbetet një ndër prioritetet mia kryesore. Pra, punën që në atë kohë kam nisur si ministri i shëndetësisë, synoj ta përfundoj së bashku me ekipin, ta përfundoj sekretari komunës. Sipas tij, mungesa e spitalit të Prishtinës po e rëndon xhepin e qytetarit që detyrohet të kërkojë shërbime të shtrenjta në spitale private. Zonë ekonomike, mbështetje financiare për bujqit, blektorët, ndërtimin e 4 shkollave dhe 8 qerdheve të reja, ndërtimin e teatrit të qytetit, palestër sportive dhe ndërtimin e spitalit rajonal të Podujevës, këto janë premtime që i ka dhënë Floret Zeinullahu, kandidate e PDK-s për të parën e Podujevës. Të gjitha investimet infrastrukturore, si në arsim, në sport, si në mundësi për krijimin e bizneseve të reja, është rinia llapjane ajo që do të përfitojë më së shumti. Në Podujev do të ndërtojmë një qendër trajnimi për teknologji informative, për të rinjt, ku ata do të përgatiten për tregun e punës. Tutje Zeinullahu në programin qeverisës ka parapare dhe krimin e fondit për mbrojtjen e fëmijëve dhe nënave vetushqyese dhe fond për banim social. Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, Memli Krasniqi, ka dhënë mbështetje Ardiana Çorrajt, kandidatës së kësaj partie për kryetare të komunës së Deçanit. Krasniqi ka premtuar se qysh në muajt e partë të qeverisjes, deçanasit do të shohin në vepër ndryshimin e madh e aq të nevojshëm për ta. Kryetari i PDK-s Krasniqi ka thënë se Deçani ka resurse dhe potenciale të jashtëzakonshme për zhvillim të turizmit, i cili mund të shëndrohet në destinacion jo vetëm për kosovarët, por edhe më tej. Deçani ka stagnuar për shkak të qeverisjes së brisht e pa vizion, ka thënë Krasniqi. Prishtina meriton transformim rënjësor dhe këtë transformim do ta bëj kandidati i LDK-s për të parin e Prishtinës për Parim Rama, kështu ka thënë kryetari i LDK-s Lumir Abdigjiku. Na meriton më shumë, meriton transformim, meriton shëndrim në metropol, si që janë kryqitetet e vendeve tjera në tërbot. Nuk është Prishtina një komune zakonshme, nuk është Prishtina një qytet i thjeshtë. Këtu graviton gjithë Kosova, këtu bëjnë jetën gjithë qytetari Kosovës, këtu bëjnë jetën studentet për gjithë anëve të Kosovës. Këtu bëjnë jetën e zhvillohet edhe biznisi. Kandidati i LDK-s për të parin e kryeqytetit për Parim Rama tha se projekti i tij bazohet në projekte të mëdha të balancuara financiarisht. Kemi edhe do projekte edhe më të mëdha, më të mira për këtë zonë. E kur them më të mëdha, të gjitha janë ashtu ekonomikisht, financiarisht të balancuara. Gjatë ditës, Rama ka zhvilluar fushatën edhe në pjesë të ndryshme të Prishtinës. Brenga dhe sfidat e veteranëve të luftës janë edhe brenga tona, kështu ka thënë kandidati për kryetar të komunës së Prizrenit, Anton Quni, gjatë vizitës në organizatën e veteranëve të luftës në Prizren. Unë u zotova si njës i mirë i këtyre problematikave që thjeshtë të turën e zbashku dhe për socialin qështje do të gjejmë zgjedhje ma praktike. Gjatë aktiviteteve politike, Anton Quni dhe kandidatet e këtij subjekti politik që vinë nga fusha arsimit vizituan bibliotekën Altera. Kjo bibliotekë duhet të merret shembull edhe nga institucionet lokale që komunat e investojnë në këtë fushë, tha Quni. Ndërtimin e qendrës kryesore të mjekësisë familjare, rritje të kapaciteteve të resurseve humane dhe shërbime mjekësore, funksionalizim të repartit të maternitetit e modernizim i të gjitha qendrave të mjekësisë familjare dhe funksionalizim të ambulantave, u ka premtuar i Sogazve kandidati Lidhjes Demokratike të Kosovës për këtë komun Ilir Ferati. Në planin qeverisës së tij për sektorin e shëndetësisë përfshihet edhe zgjerimi ekipeve mobile që do të bëjnë vizita në shtëpi për pacientët që nuk kanë mundësi transporti, si dhe decentralizim të procesit të vaksinimit.
Zhvillimi ekonomik, infrastruktura, bujtësia, arsimi, sporti, kultura, shëndetësia dhe mirëqenia sociale janë shtyllat kryesore të plan programit të kandidat të LDK-s për vitin Sokol Haliti. Programi juën për zhvillimin e më të tjeshëm bazuhet në disa shtylla, ndër të cilët zhvillimi ekonomik, bujtësia, infrastruktura kanë prioritet. Arsimi, kultura, ambienti, sporti, rinia do të jenë ndër prioritetet kryesore tona. Shëndetësia dhe mirëqenia sociale mbetën dy shtyllat punës sonë përditshme. Ambienti gjithashtu. Vitnia çdo vit duket ndryshe sepse duam këtë qytet. Prandaj do ta vazhdojmë punën tonë edhe për një mandat me strategjinë tonë të re, të cilën ne kemi quajtur Vitnia për të gjithë. Haliti po ashtu është zotuar se do të përfundoj edhe asfaltimi të gjitha rrugëve në disa fshatra e lagje. Plotësimi i stafit artistik dhe ati përcjellës në teatrin profesionist në Gjilan, si dhe investimet në infrastrukturën e brendshme të këtij institucioni të rëndësishëm, janë prioritetet kryesore të kandidat të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës për kryetar të Gjilanit, Nazim Gagica. Ai po ashtu ka premtuar investime të mëdha në kohë rekord për teatrin e shtetit, sepse siç ka thënë ai, Gjilani njihet si kryeqendër e artit, kulturës e sportit dhe për këtë arsye e kanë për obligim që të marrin me shumë seriozitet investimin. Ndërtimi i spitalit të ri të Istogut dhe subvencionimi prej 300 euro për çdo lindje janë vetëm disa nga planet në shëndetësi që ka paraqitur kandidati Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës për kryetar të Istogut Beg Berisha. Programi për shëndetësinë në Istog, si e kemi paraponi, fillon kështu. Do të thotë standardet larta dhe përgjigjen e paraqitjes të menaxhimit shëndetësor në të gjitha institucionet shëndetësore. Ekipet e kujdesit shëndetësor në përshtëpi për të gjithë qytetarët e Istogut, punësim të gjithë të diplomuarve në mjekësi, vendosje sistemit informativ mjekësor në komunë, kartela shëndetësore, subvencionim i lindjeve, funksionalizim i shtëpisë së pleqshme dhe zgjerimi për kujdesin ditor. Berisha ka thënë se shëndetësia është top prioritet i plan programi qeverisës në 4 vjetet e ardhshme. Infrastruktura rrugore, konkretisht siguria në komunikacion, janë prioritetet kryesore të kandidatit të vetëvendosjes për të parin e Istogut Agron Avdijaj. Struktura rrugore në Istog është i relativisht mirë, ndërsa sa i përket rrugëve që lidhin fshatin me fshat dhe disa lagje të caktuar që kanë mbetë ende pashtruar në mandatin tonë qeverisës do të përfundojnë. Betet shqetësuese siguria në rrugët tona e me theks në disa prekryqëzimeve më problematike e që është shumë e nevojshme që ta shtojmë vëmendjes qeverisë lokale. Ai ka premtuar se nëse do të qeverisë me Istogun, rrugët e cilat lidhin fshatrat dhe lagjet të caktuara do të jenë prioritet. Nëse vetëvendosje do të qeverisë me Lipianin, ky qytet do të bëhet bashkohor dhe me qendër urbane, kështu ka premtuar kandidati i vetëvendosjes për kryetar të Lipianit, Adnan Rustemi. Tutja i ka premtuar hapsir me prioritet për këmbësorët, pllakosje të njëjtë dhe mobiliar unik urban. Në plan në Rustemit për Lipianin parashihet ndërtimi unazave të jashtme dhe e brendshme e që do të jenë frymarrja për qytetin. Fokusi i qeverisjes së vetëvendosjes në Gjilan mbetet investimin në zonat rurale, kështu ka thënë kandidati i lëvizjes vetëvendosje për kryetar të Gjilanit Alban Hyseni, gjatë vizitës që u ka bërë fshatrave Cërnic, Kravaric, Gumnisht e Vrapqeq. Ujë i pijes e dështimet në investim që nga viti 2013, rrjet i kanalizimit e shumë e shumë probleme të tjera. Shtëpije kulturës e parënovuara jo funksionale, mungesa e investimeve në fshatra e kryesisht fokuset e tjera që kanë bërë me fshatin e zonën rurale. Hyseni është zotuar se gjatë mandatit të tij do të bëj funksionale shtëpinë e kulturës në Cërnicë.